shikuesi Vizion Plus, për shëndetje. Do të njemi bashkë për shikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shqipuar nga kushtet atmosferike të shndrueshme, moti ka qenë me thellim edhe brendësire të pakta dhe kalimtar, kryesisht në orët e mesditës. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga deri perëndimi me shpejtësi mesatare 6 metra për sekond, përgjatë vijës bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 10 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik edhe jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ballë. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 18 deri 37 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 19 deri 39 gradë dhe në bregdet nga 21 deri 38 gradë Celsius. Edhe për ditën e martë, Shqipëria do të vijohet ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet të jetë me këtjellime dhe vrenësira të cilat në orët e mesditës do të vijnë në zhvillim për gjatë maleve në qendër dhe në jug të vendit do të kemi rreshtje të dobta shiu. Ndërsa era do të frymë drejtim nga jug perëndimi dhe veri perëndimi me shpejtësi 12 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik edhe jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ballë. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 19 deri 38 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 21 deri 41 gradë Celsius dhe në bregdet nga 21 deri 38 gradë. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e martë ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të qëndrueshme dhe të nxehta, moti parashikohet jetë me këllime, brendësira të cilat do të vinë në zhvillim përgjatë maleve, duke u pasuar dhe nga rreshtje shiu. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të ndikohet në kushte atmosferike të qëndrueshme, moti aty parashikohet i këtillët me brendësira të pakta dhe kalimtare. Ndryshe do të paraqitet situata në ishujt britanik, ku ndikimi i masave ajrore të paqëndrueshme do të sjellë mot me brendësira dhe me rreshtje shiu. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.